Vota e diasporës, publikohet drafti për regjistrimin e zgjedhësve jashtë vendit. Komisioni Regulator Zgjedhor, KQZ në Shqipëri, ka publikuar rregullat që shqiptarët që jetojnë jashtë Shqipërisë duhet të ndjekin për të marrë pjesë në zgjedhjet që zhvillohen në vendin tonë. Sipas draftit aktual, çdo shqiptar që ka jetuar për më shumë se 3 muaj jashtë Shqipërisë ka të drejtë të votojë atje ku e ka vendbanimin e tij, pasi të ketë shprehur vullnetin për të votuar. Kërkesa duhet bëhet në faqen zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve jo më vonë se 60 ditë nga data e zgjedhjeve. Kërkesa për regjistrim bëhet nga vetëvotuesi nga jashtë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve nëpërmjet faqes zyrtare të internetit të tij dhe nëpërmjet një aplikacioni të instalueshëm në pajisje të ndryshme inteligjente të miratuar nga KQZ-ja. Votuesi nga jashtë që kërkon të regjistrohet duhet plotësoj të dhënat që kërkohen në formularin përkatës elektronik. Formulari përkatës elektronik që duhet plotësoj përmban të dhëna mbi emrin, datëlindjen, vendlindjen, numërin personal të identifikimit, adresën e vendbanimit të prerëshëm jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë, një numër telefoni të lëvizshëm funksional, një adresë e-maili të vlefshme. Zgjedhësi nga jashtë duhet i bashkangjisë të dhënat e mësipërme dhe një foto të dokumentit identifikues të tij të lëshuar nga shteti shqiptar ose nga shteti ku ai banon. Më pas KQZ-ja përfshin në një listë posaçme emrat e të dhënat e tjera identifikuese të votuesve nga jashtë, të cilët u është pranuar kërkesa për të regjistruar për të votuar atje ku kanë vendbanimin.